Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro ka hedhur akuza të rënda ndaj asaj që e quajti mafia shqiptaro-kolumbiane, duke e cilësuar atë si përgjegjëse për dërgimin e mercenarëve të Venezuelës me qëllim destabilizimin e vendit. Sipas Maduros, 38 persona janë arrestuar, të cilët ai cilësoi si mercenar të dërguar nga mafia shqiptare që sundon Ekuadorin, të cilët kishin si mision të vendosnin bomba në territorin venezuelian. Ai shtoi se mes tyre janë pjesëtar të një mafie shqiptaro-kolumbiane dhe 3 telefonat e sekuestruar prej tyre përmbajnë dëshmi të rëndësishme. Janë kapur 38 mercenar të rinj. Mafia shqiptare që sundon Ekuadorin ka dërguar disa mercenar të saj të trajnuar për të vendosur bomba në Venezuelë. Janë kapur, janë të mafia shqiptare, deklaroi Maduro para krerëve të ushtrisë në Caracas. Ai vazhdoi akuzat duke përmendur dhe trafikantët e drogës në Kolumbi dhe presidentin e Ekuadorit Daniel Noboa si pjesë të njëjtit komplot. Këto deklarata erdhën në të njëjtën kohë kur u njoftua pezullimi i menjëhershëm i fluturimeve mes Kolumbisë dhe Venezuelës, duke ndikuar qindra pasagjerë dhe kompania ajrore që operojnë në këtë linjë.